Kozi është një djalë buzëqimi pa besë. Kozako është një djalë narkoman, drogirash, pijanec. Ja kush është Kozi. Ja kush është Kozi. Si mund mu prishni me një djalë kur një ditë nuk është i kfjell në tru? Ja pijan, ja fut viza. Qysh mund me pas ti në shoqëri? Edhe mend vetëm të leku, të na tregu neve lek, 1000, 2000, 3000, deri dje ka përnu behia, ka 10 herë, ka 10 orë në ditë, për kjo buzëqim, kësja din s'komës, kjo djali keq, kjo është kurv. Ai, mos e shaj sa don, ai don shumë, ai nuk e don as nanën e vet, as babën e vet. E po më don muaj. Ai po më don muaj, se don shpirtin e vet. Ai e don veç Denisën, a ki po, ai ka thonë, jo, a keni ngju kur thot, unë e du, thot, Denisën ma shumë se Denarën, se me Denarën e bëj prap, Denisën se e bëj prap. Ja kush është ai?